Të nderuar motrave e vëllezër, të nderuar zonja e zotrinj, i nderuari kryetari i shtabit të Partisë Demokratike Shqiptare zotri Orhan Ibrahimi, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare zotri Mendo Thaçi, të nderuar të pranishëm, ju falenderoj për besimin dhe për krahasjen që më keni dhënë që të jem partë si listës për qytetin e. Kjo për mua është nder dhe respekt, që të jem përfaqësues i idejës dhe përcaktimit të subjektit të vetëm që artikuloj vlerat kombëtare gjatë gjithë këtij rrugtimi. Në këtë zgjedhje, oferta e drejtuar qytetarëve vetëm drejt përkon në kandidaturën time, njëherë është një ofertë për rinin kumanovare. Ndërgjegja e pjetun e rinis dhe popullit shqiptar duhet të zgjohet dhe të ndalohet rrugën e mërgimit që ditë për ditë largohen e një pjesë të rinis aktivitetet politike i zhvillon në singlën e partive slave e kjo fatkesi ka vetëm një emër BDI dhe Aljameti. Jetë më të mirë, infrastruktur të zhvillimore, shkollim adekuate cilësor, siguri për fëmijët dhe familje tona, të kontekst dhe probleme që i kemi në vazhdimësi si qytet i zgjidh vetëm ky subjekt politik dhe kryetari zotri Mendo Thaçi. Të tjera subjekte politike janë humbje kohë dhe humbje kohë e iluzione. Andaj si njëri me vizion për qytetin ton ju bëj apel të na përkrahi në këto zgjedhje lokale me një qëllim, rinia shqiptare të aktej dignitetet e humbra e nëmbërkut. Këmbër, ju falimderit për mbështetjen zotë e bekohë komin shqiptarë. Falimderit.